Falënderit. Falënderit Black Shoes. Përshëndetje nderuar të shikues, mirë se vini në Face Show. Si e keni kaluar këtë javë? A keni rrahur dikon, a ju ka rrit dikush, a keni pa turret dikën? Megjithëse ishte javë rrahjeve, urrahan që nga Zyriu atje në aeroport, pastaj në palestra sportive këtu në Kosovë, pastaj në sheshin Nëna Terezë, në fakt sheshit të cilit duhet ndruar emrin, ndoshta nga sheshi Nëna Terezë në Luan Krasnishi për shembull. Ose palestra sportive duhet me ndruam në Halil Budakova, ku ka qenë flok. Të gjitha këto fatkeqësisht kjo javë ishte javë rrahjeve, ndërsa në këtë rast erdhi festa e madhe Kurban Bajramit. Zoti na udhëzoft, na mëshiroft, Zoti na sjell paqe neve, të gjithëve lumturi, begati, bereqet në shtëpi dhe familjet tuaja. Edhe juve urime, edhe juve të shikues, falënderit shumë. Përshëndetje Black Shoes. Kam dhirin këtu që ju kam në studion e FEHI'S Show. Shumë bukur po dukeni. Çka ka kjo Black Shoes? Po, na e kemi menu ndryshe në fakt se këmisha si gjeshme me një ngjyrë të njëjtë, po. Këpucat e një nga posë, kejtë zeza. Edhe e me du me bot... Black Shoes, dhe fjalla për kusat zeza. Kusat zeza nuk vesh dhe kosha, vesh vetëm zotrit. Ha? Jo, këtu është ajo është? Jemi njës për asoj... Nese dhe aponga t'jo në zeza? Po. Po. Jemi njës për asoj aty në New Yorkesav që kanë qenë me kusat zeza, dhe atë Brooklynit. Po. Ka qenë zotnit matë majtë New Yorkut edhe... Gjithka që është bo për tash, po shumë veç për zotri, ha? Kena me ndu, kena me ndu ashtë. Okej, ju uroj sukses e tu, i falënderit që më keni për zotri, keni arë këtu, të vazhdoj më vonë. Ndërrua të shikus, javën që kaluam, në fakt, kjo festa e Bajramit pak me keqardhim duhet t'i ngushlojmë gjitha ta që kanë organizuar festa e mbrëmje me rastën e Kurban Bajramit, dhe pëse Kurban Bajramit s'ka lidhe me këto mbrëmjet e mundshme të arktuse, po kam dëgju që një farë forme kanë dashtë dhe këta me insistu, këta organizatorë që kanë pas dëshirë të ajnë të bëtë organizimi, me organizu diçka me bëjmë me lobu që mundësirë Bashkia Islame më jau këthy Bajramin të ajtën, më vjenë shumë keqë, edhe njerë urime dhe juve Bajrami. Java që shkoj, mërëmë një lamë, në lajmë faktor social dhe dëshiroj të bëjë kështu një lutje publike për Ministrinë e Arsimit dhe për gjitha shkolla tjera që një rast, i cili nga ka shqetsua shumë, është trembërimi i kurrizit të një vajze, 12 vjeçare nga Prishtina. Ajo ka probleme boshtin kurrizor dhe fajtor, për këtë janë çantat dhe librat shumë të mëdha dhe librat shumë në fakt që janë obliguese për nxënësit. Unë e kuptoj që edhe ministria ndoshta edhe tenderët që duhet me shtyp libra, nxënësa duhet me pas ka 5-6 libra për një lëndë, po ju lutem ne prindrit e bëjmë barrën për këtë, po lecani bile fëmijët mos të bëjnë barrën e çantave të librave ka 50 kg. Kësë kam asë më shumë, shojnë titu kryesor të kësa jave, pastaj do të vazhdoj me Black Shoes dhe misafirin tim i cili lidhet shumë me festën e Kurban Bajramit. Shojnë titullin e partë, Kosova së të shumë, do të tha që bisedimet nuk do t'jenë të leta, e vërtet, bile mas pakut leta janë për vetë vendosin. Vazhdojmë. Zhbogar thëtë, Bashkia Evropiane nuk ka asë një plan për veriun e Kosovës. Kjo është e vërtet, te dim tash 12 vite, s'ka ku shfar plani. Sërë, vazhdojnë. Ase u lekë si s'ka plan, okej. Limak, tash Limak e ka nënshkru, një farë formë në zhargonë populore e kena hongë. Limak i kushtëzën investime 300 milionëshe, si pas kontratës nënshruan me qeverinë e Kosovës, kompania turke Çalik Limak, investimet për 300 milionerve në rritë në energjisë kushtëzën, me miratimin e tarifave të energjisë. Dhe të duhet pak, veç pak, me shrejtu rrimen, mas ndaj na investojnë, ha? Gjule, gjule, abej, një apjurësë. Nëjse, vazhdojmë, prokuroria e merë më seriosisht krimin zgjedhor. Falënderit shumë që ju merë një krimin zgjedhor seriosisht, po ne dëshirojmë që ju të veproni seriosisht për krimin zgjedhor. Vazhdojmë, ku ka hajni, nuk ka asë cilësi. Vjedhja në pozicione, detyrimi për të pagua për qindjet caktuar as i kosht për të fituar tenderët, puna pa mbikëqyrje, janë vetëm disa nga shkasët e kompanit, kryin pun, edhe
rrugë kështu shkelje shko. Nëse kujtohet një rast shumë interesant ka qenë kur ka fryrë një erë shumë e madhe në Istog, aty afër ka qenë një objekt privat dhe afër objektit privat ka qenë një objekt publik. Era ka fryrë për gjithë njëjtë dhe vetëm këto objektet publike i ka dëmtu. Diçka s'ka qenë rregull. E çuditshme. Zbulohen 1300 mashtrues për fitues të ndihmave sociale. Është fjala për Kosovë. Edhe ne shqiptarë, sidomos kosovarët, kanë përvojnë këtë farë pune. Kosova është shtet 3-4 vjet, 5 vjet. Po këta mashtruese kanë mashtruar Gjermaninë e Zvicrën me social, që janë shtet kanë 100 vjet, jo Kosovën. Dëshirojmë të hidhen. Shumë interesante. Hillary Clinton nis fushat kundër grave që ankohen. Shumë bukur, shpejti pritet edhe me anë Kosovë, po, mi kritiku gratë që pa ankohen, është fjallet, bëdhët, jetani në një ko, kur ka zgjedhje pa fund, paraja pa dyshim se ndihman, do duhet keni kohë dhe për familje, tjera, tjera, kjo motivon gratë, po ashtu, për gjitha ankesat që i kanë, mund të përparoni edhe në karrierë, për edhe të mos i mungoni familjes, kështu thot Hillary Clinton, po në Kosovë, gratë zakonisht vesh një ankese kanë, s'po kena qa me vesh. Edhe një raje ka ndodhë interesant para 3 viteve, prokurori urre me gjyqtarin, skandali u fshen nga këshilli gjyqësor i Kosovës, po, është fjala prokurori shtetit Recep Kabashi, edhe gjyqtari Gjevdet Elshani. Pa a dini pse këta nuk fillojnë procedurë gjyqësore, se parandoni prokurori, bëhet i pandehur, gjyqtari akuzuar, e mbron gjyqtari kolegu i vetë, kjo e merë një avokat shok, gjyqtari knena një prokuror këtu, bëhet lesh. Kërës kanë fillu e që, mirë, ta rranë, s'falit, procedurat nuk vazhdojnë. Veç një mur kinez mund të ndalë kontrabandën Kosovë Shqipëri. Kush po thotë që s'ka bashkim kombëtar? Po ndodhë bashkimi kombëtar. Për para vlogën Shqipëtarë. Tutje, maturantët edukohen për votim. Fushata e Kosova Demokratik Institut për votusit e rinë. Dhe ta janë duke, është një institucion, një organizatë jo qeveritare që i edukon të rritë si me votu, shumë bukur. Unë kam dëgju që edhe partit politike janë duke majtë kurse tjera si duhet votohet. Nejse, komuna në hall me mësim dhënësit e pa aftë për mësim. E këtu është një raport shumë ndërsjell në mes të komunës, personelit komunës, me mësim dhënësit që janë të pa aftë, sepse këta mësim dhënës të pa aftë kanë prodhu personel të pa aftë që lëtë punojnë në komunë dhe këta tashtë pa aftë e kanë problem mësim dhënësit e pa aftë mi largumë nga puna, sepse këta të pa aftit i kanë përduar këta të pa aftë. A thash gjithka? Vazhdojmë. Koshran është një artisti Amerikan, thotë Kosova ka munges të artit publik, është fjalla për artin publik, për statuja, për gjelbrime, tjera, tjera. Ku ka art ma të bukur se bërlogu i Kosovës, sa bukur ishtë përndarë gjitha ndej. Ska kërkun, apo? Bile, nas një vend në botë nuk janë drujt e dekoruar me qeset plastikës. Nëjse, vazhdojmë. Interesimi për librin nuk ka humbur, kjo është shumë mirë, për librin e mirë nuk ka krizë. Mduku që Kosova është i vetëmi vend ku libri lexohet në fshetësi. Nëse den publik lexon ai libër, thonë që ky budalla ka lexuar libër. Fatkeqësisht. Dëshiroj dyshoj këtë mentalitet, vazhdojmë tutje. S'ka më. Kaq në gazeta titull më interesant.